Kë një vullnetin apo do të takohemi, do takoni me presidentin Vučić nëse BE-ja dhe SBA-ja mund ta organizojnë? Jam shumë i gatshëm, sepse më pëlqen marrëveshja, njohja de facto, duke përfshirë dhe vetë menaxhimin e bashkisë serbe atje, se që do ta respektoj, sepse dua t'i mbroj serbët. Jam kryeministër edhe i tyre, kam vuajtur shumë në jetën time, nuk dua që të tjerë të vuajnë. E di se çfarë do thotë të ndjeshi pa përfaqësuar, të ndjeshi pa zë. Pra dua të angazhohem me komunitetin serb për të drejtat e tyre. Ata duhet jenë përfituesit e fundit, me një fusnotë të vogël. Nuk mund ta kompenzoj presidentin Vučić për humbjen që Serbia si shtet e ka psuar për shkak të krimeve të regjimit të Miloševićit. Nuk mund ta kompenzoj Serbinë si shtet, por jam këtu për të siguruar që serbët t'i gëzojnë të gjitha të drejtat. Vetë menaxhimi i komunitetit serb, konventa, korniz për mbrojtjen e të drejtave të pakicave kombëtare, është një diçka që i përkas plotësisht dhe dua të angazhohem në të kur ta implementojmë.